day for me to give a long speech. Për arsye që janë të dukshme, sot nuk është një kohë e mirë për të mbajtur fjalë të gjatë. I obviously want to thank each and every one of you for standing in the rain to say hello to me and to be here with me on what obviously for me is an important day for me. Dua që falenderoj të gjithëve juve, secilin për juve këtu që po qëndroni në shi e në borë për të më nderuar në një ditë që gjithsesi është ditë me rëndësi për ne. I always have many things I want to say to the people who come to the middle of January remembrance of what happened here in 1999. Gjithmonë kam shumë çka për t'ju thënë gjithë atyre njerëzve që vinë, që nuk e harrojnë 15 janarin dhe vinë këtu për ta nderuar këtë ditë. Let me just say a few words of thanks. Më lejoni vetëm t'ju them ca fjalë falënderimi të gjithëve. First, I really want to thank the Mayor of Stime, who obviously has moved ahead with great rapidity and strength to make this day possible, bringing the statue here on this important day before a very important day. Dua të falenderoj pikë së pari kryetarin e Shtimes që me të vërtet ka kryer një punë të jashtëzakonshme për të organizuar gjithë këto ndodhi dhe atë një ditë para datës së 15 janarit kur mblidhemi për të nderuar atë që ka ndodhur në Reçak. I also want to thank Mr. Balani, the sculptor who made this statue, how he made me look heroic. I don't know, but he did. Dua të shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe zotëri Balanin, skulptorin e shtatorës, i cili më ka treguar se si, në fakt, i cili ka dëshmuar që më ka bërë me të vërtet me pamje heroike në këtë shtatore. I obviously want to thank all the people of Kosovo, especially the group here today, for your support, for your friendship, as I say, for coming out on a day like this to be with me. Thank you very, very much. Dua të shfrytëzoj rastin të falenderoj gjithë Kosovën, gjithë qytetarët e Kosovës, si thash edhe një herë, që po vini këtu në një ditë me mot të këtill për të nderuar edhe për të nderuar mua në këtë ditë. Most of all, I want to thank the village of Ratchak, the people of Ratchak, the families, the survivors, for all that they have meant to me over the past 17, 18 years. Më së shumti dua të falenderoj fshatarët e Reçakut, familjarët e Reçakut, pjesë e cilëve jam bërë, pjesë e pandërprerë e cilëve jam bërë. I've said it before when I've been here, but I know that my name and the word Ratchak are forever joined together. E di që emri i Reçakut është lidhur si ngusht me emrin tim. Wherever I am in the world, Chicago, Detroit, Toronto, Berlin, Austria, Switzerland, wherever I meet an Albanian, and there are many Kosovar Albanians around the world, I meet you all the time. Ka do që shkoj në shtetet e bashkuara, në Kanada, në shtetet të ndryshme të Evropës, takoj shqiptar të shumt. Whether they speak to me in English or Albanian or in German or whatever, the first word I understand is the word Ratchak. Edhe pa marrë parasysh se në çfarë gjuhë më drejtohen ata, në shqip apo në anglisht, gjithmonë e dalloj me një herë fjalën Reçak, kur ata e përmendin pra se vin nga Reçak. So again, I can't express my appreciation enough to tell you what it means to me, what it means to my family, and I'm sure what it means to Ratchak to have the statue put up. It's me, but it really stands for something much, much bigger, which is what happened in Ratchak and which it came to symbolize in terms of the process towards the liberation of Kosovo. Nuk mund të gjej fjalë për t'ju falendëruar të gjithë juve, për t'ju falendëruar Reçakut për këtë nderim që më është bërë. Unë e di se në shtatore jam unë, por nuk jam thjesht unë. Është
simboli i asaj që ka ndodhur dhe simboli i gjithë asaj që Reçaku ka dhënë. So for those of you here today from Ratchak, from those from the neighborhood, from those who have come from the United States, to everyone here today, thank you very, very much from Ambassador Walker, from the Walker family, for all who realize what this means to Kosovo. Prandaj të gjithë juve ju falenderoj dhe familja Walker ju falenderohet nga zemra të gjithë. Where is the sculpture? Where is he? Ku është skulptori? Here he is. There he is. This is a very talented man. Një zotëri shumë I talentuar. I'm sorry he comes from Tirana rather than from Pristina or from Ratchak. Është nga Tirana dhe nuk është as nga Prishtina, as skulptor nga Reçaku. Last night he described to me the process by which this statue was inspired and designed and built by him. Brëm, zotëri Balani, skulptori më foli për frymëzimin e tij, për procesin se si e ka punuar dhe çfarë domethënie ka pas për të punimi I shtatorës. And I told him very honestly that last year when we put a box of cement down and they told me there would be a statue here next year, I didn't believe him. Sepse vitin e kaluar kur kemi qenë këtu për të hedhur lopatën e parë të inaugurimit të shtatorës, unë nuk e besoja se me të vërtet këtu do të ketë një shtatore. That this man in 6 months of work put this work of art together, I truly appreciate. Dhe unë me të vërtet e çmoj këtë vepër arti që është punuar këtu, që është punuar nga duart e këtij zotërie. So, with the permission of all of you, I'd like to see the statue, to see it finally. Me lejen tuaj, me padurim po pres ta shoh shtatorën. Thank you very, very much. Faleminderit shumë.